Mirë se takohemi në emisionin tonë dhe tuajin duke kërkuar përgjigjen. Pyetjeve që tashmë ju i keni adresuar në postën tonë elektronike, pyetjet qsaviskas.com, për dallim nga emisionet e kaluara, do t'i përgjigjet teologu dhe imam i xhamisë rrugës Kavajës në Tiranë, zotri Ahmet Kalaja. Esselamu alaikum, vllai i nderuar dhe mirë se erdhët. Wa alaikum salam, Allah mirë se u gjetëm. Besoj se me kënaqësi do i përgjigjeni pyetjeve që tashmë kanë arritur në redaksin tonë. Me shpresë Zotit, inshallah. Për të mos zgjatur shumë, vazhdoj me pyetjen e parë. Një televizionistë na pyet, thot, a lejohet për femnën leximi i Kuranit pa shami? Me emrin e Allahut, gjithëmshirshëm mëshiruesit, falënderojmë Allahun Zotin e botrave, bekimet e tij qofshin mbi profetin Muhammed alayhi salatu wasalam dhe mbi gjithë ata që ndjekin dhe pasojnë rrugën e tij deri në ditën e gjykimit. Normalisht femra besimtare, sipas Kuranit famëlar dhe traditës profetike, duhet ta vendos mbulesën sa herë që në prezencë ta janë burra të huaj ose sa herë që del nga shtëpia e saj, duke mbështetur në ajetin kuranor ku Zoti xhelaluhu e urdhëron profetin Muhammed alayhi salatu wasalam, ja ayyuhan nabiyyu qul li azwajika wa banatika wa nisa'il mu'minina yudnina 'alayhim min jalabibihin, o ti profet, thuaj bashkëshortëve të tua, bijave të tua dhe grave të besimtarëve që të derdhin shamiet mbi mantët e tyre. Normalisht nga ky ajet kuranor kuptohet se femra muslimane duhet vendos shamin. Ndërsa në rastin e leximit të Kuranit, kur në prezencë të femrës nuk ka njerëz të huaj për të, atëherë nuk është kusht të vendosë shamin, të jetë mbuluar me shami, pasi që nuk është prej kushteve të leximit të Kuranit mbulimi i femrës. Femra duhet mbulohet atëherë kur falet dhe femra duhet mbulohet atëherë kur në prezencë sa janë meshkuj të huaj, me kuptimin që nuk janë njerëz të familjes saj rreth i ngushtë, siç është bashorti i saj, vjerri i saj apo vëllezërit e saj apo niprit e saj. Mbi këtë rreth, domethënë, atëherë femra duhet të mbulohet dhe për sa i përket leximit të Kuranit nuk është kusht. Pra mund ta lexoj Kuranin pa shamin, pa vendosur shamin. Nuk është kusht. Allahu ju shpërbleft, vazhdojmë tutje me pyetjen e radhës. Deshta të di thot më shumë në lidhje me seçdën e leximit, saktësisht me seçdë tilaveti. A është kusht të kthimi ka kibla, a është kusht abdesi dhe për femrën a është obligim mbulesa? Në lidhje me seçdën e tilavetit ose seçdja me rastin e leximit të Kuranit, normalisht janë 14 ajete në Kuranin famëlar që kur besimtari i reciton, pëlqehet dhe është sunetit, pra është mirë dhe ka shumë shpërblim, që besimtari në atë moment të bjerë në seçde. Një seçde e thjesht, pra thjesht Allahu Akbar, dhe normalisht në seçde bëhet një dua specifike e veçantë, edhe nëse besimtari nuk e din këtë dua specifike të veçantë, mund bëjë një dua të zakonshme, siç bëhet zakonisht në seçde, për shembull thot Subhane Rabbiyal A'la ose të madhëroj Zotin. Në lidhje me abdesin, në lidhje me seçdën e tilavetit, pra seçdën e leximit të Kuranit, kjo kthehet tek një çështje tjetër që dietarët e Islamit e kanë diskutuar më herët. A është kusht që njeriu kur lexon Kur'an të jetë me abdes apo jo? Padyshim mendimi unanim i dietarëve të Islamit është se është e pëlqyeshme që të jetë me abdes njeriu kur e lexon Kur'anin. A është detyrim apo jo? Pastaj kjo është një çështje diskutueshme ku dietarët e Islamit kanë dhënë mendime të ndryshme, ndoshta dhe mendimi më i drejtë është që është e pëlqyeshme dhe jo e detyrueshme kur njeriu e lexon Kur'anin të jetë me abdes. E si pasoj, është i njëjti gjykim dhe për seçdën e tilavetit, që do të thotë mund ta bëjë njëri seçdën e tilavetit edhe pa pasur abdes, sepse seçdja e tilavetit bëhet atëherë kur lexohet Kur'an, dhe unë në momentin që lexoj Kur'an jam pa abdes dhe e recitoj ajetin e seçdës, pëlqejet që unë bëj seçdë, mirëpo unë nuk kam abdes, kështu që lejohet bëhet seçdë pa abdes. A është kusht drejtimi nga kibla? Shumica e dietarëve të Islamit normalisht ne flasim ndonjëherë me këtë gjuhë sepse janë disa çështje që dietarët e Islamit kanë dhënë mendime të ndryshme ose ka pas mendime kontradiktore ndërmjet dietarëve dhe shkollave të ndryshme të interpretimit, shkollave juridike, të cilat e interpretojnë Islamin. Për këtë arsye edhe ndonjëherë themi mendimet e dietarëve, që të jetë edhe teleshikuesi më i qartë se nuk është një çështje e prerë, mirëpo është një çështje e diskutueshme që dietarët kanë dhënë mendime të ndryshme. Drejtimi nga kibla, dhe më thonë shumica e djetarë ose pjesa më e madhe djetarëve thonë që duhet të drejtohet nga kibla dhe ka një pjesë jo e vogël ose një pjesë e konsiderueshme e djetarëve, si dhe mos e një djetarëve bashkohor, që thonë nuk është kusht të drejtohet nga kibla, sepse kjo nuk është seçdë namazi. E njëta gjë vlen edhe për mbulesën për femrën.
një pjesë e dietarëve thonë që duhet të jetë mbuluar, sepse sejdja është sikur me qenë namaz, dhe pjesa tjetër e dietarëve thotë nuk është kushti të jetë mbuluar sepse këtu nuk kemi të bëjmë me sejdë namazi. Kjo është një lloj sejdë e veçantë, kështu që nuk obligohet femra që të jetë mbuluar me shami, dhe ndoshta që nuk është kush abdesi dhe nuk është kush drejtohet nga kibla dhe nuk është kush që të jetë mbuluar femra, është mendimi më i drejtë i dietarëve, pasi nuk ka ndonjë argument specifik të sakt dhe të qartë i cili e obligon besimtarin të jetë me abdes apo të drejtohet nga kibla apo që femra të jetë mbuluar në momentin kur e bën sejdën e tilavetit. Në këto 14 raste që sejdja e tilavetit ose sejdja gjatë leximit të Kuranit ose gjatë recitimit të Kuranit në momente të caktuara të Kuranit duhet bëj sejdë. Allah ju shpërbleft, unë uroj që të lishikuesit po ndahen të kënaqur me përgjigjet që ju po jepni. Vazhdojmë tutje me rrjedhën e emisionit, të lexojmë pyetjen e radhës. Doja të dija, thot një vëlla, ka të bëjë mënyra se si vdesë njeriu me karakterin e ti. Për shembull, ndodh që një njeri mund të vdesë në ditën e gjuma, a ti i ka vdekur një afërm i ti në ditën e bajramit, dhe thot sa lidhet kjo me karakterin e ti? Pyetja mbi karakterin është shumë më e gjerë se sa nëse do të ishte pyetja për shembull, a ka të bëjë kjo me fatin e njeriu, me atë që e pret njeriu më pas, ose a është ky një tregues se ky një ka qenë njeri i mirë apo njeri i keq? Sepse karakteri është diçka që ka të bëjë me moralin, me pra është diçka më specifike se sa ndoshta dëshira që ka dashur të shprehet teleshikuesi i nderuar. E rëndësishme janë disa vdekje që quhen vdekje të mira për njeriu, që me kuptimin që nëse njeriu vdes në ato gjendje, është një shenjë e mirë për njeriu. Është një tregues i mirë, por nuk është gjithçka. Si për shembull, nëse njeriu ndron jetë ditën e xhuma, është një shenjë e mirë për njeriu, sepse profeti Alayhiselam ka thënë, Zoti e ruan nga dënimi i varrit atë njeriu që vdes ditën e xhuma, ose vdekje të cilat janë që i është bërë pa drejtësi personit. Pra dikush që vritet padrejtisht, shenjë mirë për të, me kuptimin se Zoti i fal gjunahet, sepse ai është vrar padrejtisht, ose vdekje të cilat janë me djegje ose me mbytje ose me shembje ndërtesash, gjitha këto konsiderohen vdekje të mira për njeriu, me kuptimin që inshallah Zoti këtij njeriu ka fal gjunahet që ka bërë më herët, ndoshta është prej gradës shahidit që ka thënë pejgamberi selam në një hadith i drejtohet shokëve të tij, kë konsideronin shahid, pra dëshmor, than sahabët, shokët e profetit, than ne konsiderojmë dëshmor në mesin tonë atë që vdes në fushën e betejës. Tha profeti Alayhiselam, atëherë i bie që dëshmorët prej ummetit tim të jenë shumë pak. Pastaj tha, ai që mbytet është dëshmor, ai që digjet pra vdes me djegje është dëshmor, ai që e zën ndërtesa është dëshmor, ai që vdes me smundje barku është dëshmor, femra nëse vdes me lehoni është dëshmor. Dhe normalisht ky hadith i ditës xhuma pa ka një transmetim tjetër që thohet kush vdes ditën e xhuma, Zoti do ta ruaj nga dënimi i varrit. Ndërsa vdekjet e tjera që tregojnë të mirë fat për njeriu, vdekjet në adhurim ose në punë të mira, dikush vdes në namaz, dikush vdes në sejdë, dikush vdes duke thirrur ezanin, dikush vdes duke lexuar Kur'anin, edhe këto janë shenja të mira. E kundërta, nëse dikush vdes në një punë të keqe, vdes duke bërë në një haram, duke pirë alkohol apo diçka tjetër, ky është një argument, jo gjithçka, por ky është një argument që ky njeri nuk do ta ketë punën mirë, sepse njeriu do të ringjallet në formën dhe mënyrën që ka vdekur. Pra nëse dikush ka vdekur në sejdë, do të ringjallet ditën e gjykimit përpara Zotit duke bërë sejdë, siç ishte rasti i njërit prej shokëve të profetit Alayhiselatu Selam, i cili ndroi jetë duke qenë me rrobat e ihramit. Tha profeti Alayhiselam, lajeni me sidr, pra një lloj preparati që i hidhet ujit, tha dhe mos ja mbuloni kokën sepse do të ringjallet ditën e gjykimit duke thënë lebejk Allahumma lebejk. Pra siç kishte vdekur në haxh, ai do të ringjallet përpara Zotit xhelal xhelaluhu për ta parë Zotin në atë gjendje siç ka vdekur në jetën e kësaj bote. Dhe në një hadith tjetër profeti thotë, njeriu do të ringjallet në veprën në të cilën ka vdekur. Kështu që vepra në të cilën vdes njeriu është një tregues, po prap nuk mund të themi se është e prerë për njeriu se është në xhenet për shkak të kësaj vepre që ai ka ndruar jetën, po është një tregues. Kthehemi tek pyetja sepse kjo ishte një pak detajim, domethënë, dikush që ka vdekur për bajram, a është ky një argument se ky njeriu është njëri i mirë për shembull, ose çfarë pret mbas vdekjes është diçka e mirë? Nuk është argument. Nuk është e thënë, domethënë. Domethënë, në përgjithësi ne duhet të kemi parasysh një rregull të përgjithshme. Njeriu është peng i veprave të tij.
vdiq për Baron, vdiq për Amazon apo vdiq dikur tjetër, nuk është ky argument i mjaftueshëm për ta prerë, për të thënë, mirë po, ndoshta Zoti më thon, mëshiron çdo besimtar dhe besimtare që vdes për Baron apo për Amazon, mirë po nuk mund të themi se është argument i prerë, se është i mirë apo fati i tij mas këtij momenti do të jetë i mirë. Nuk është argument i prerë, pra nuk ka argument. Argumenti ishte ai që e përmenda, pra kishte ardhur një hadith specifik i cili trajtonte vdekjen e mirë ose trajtonte shpërblim në rast të vdekjes. Gjithashtu edhe mënyra se si vdes njëri nuk është të thënë ti atë argument se ai është i mirë apo i keq. Dikush për shembull vdes shumë qetë, dikush vdes mas një hekje 2 ditore, 3 ditore, 1 javore, 6 muaj, pra nuk mund thuhet një person i cili vuajti 6 muaj ai ka qenë rob i keq. Ose për një person i cili vdes shumë rehat, ishte në shtëpi, ushtri dhe nuk u zgjua më, ai ka qenë njeriu mirë. S'është kjo argument, nuk është diçka e prerë, domethënë. Përkundrazi, ndoshta njeriu duke hequr gjatë vdekjes, Zoti kush e di sa gjuna ai fal. Dhe nëse nuk ka gjuna, kush e din çfarë gradash e ngren. Siç ka thënë pejgamberi selam, ndoshta robi ka ndonjë gradë tek Zoti që nuk e meriton me veprat e tij. E Zoti e sprovon në mënyrë që të arrijë gradën që Zoti ka përgatitur për të. Pra ai mund të heqë gjatë vdekjes sepse ka gjuna. E Zoti ia fshin gjunat, ose nuk ka gjunahe, po Zoti për të ka përgatitur një grad që ky njeri nuk i meritonte me veprat që ka bërë gjatë jetës së tij. Ose e kundërta mund ndodhe me një person i cili vdes shumë rehat. Mirë po është pa besimtar, vdes shumë i qetë. Ndoshta ky njeri ka pas, si më thon, vepra të mira në jetën e kësaj bote. E Zoti ia jep një vdekje të lehtë si shpërblim për veprat e mira që ka bërë në jetën e kësaj bote, në mënyrë që ditën e gjykimit mos zgjej veprat të mira tek Allahu, sepse mohuesi i Zotit, sado që të ketë bërë të mira në botën tjetër, kurseci nuk mund të jetë i shpëtuar. Hoxhë i nderuar, pyetjet janë nga më të ndryshmet. Një televizikues thotë që ndihemi paragjykuar nga shoqëria dhe mjedisi ku unë jetoj për praktikimin e Islamit. Saktësisht e akuzojmë se falet dhe pse viziton xhamin. Çfarë do ta këshillonit ju në këtë rast? Në rastet të tilla, domethënë, nuk është një pyetje e rrallë kjo për ne hoxhallarët, domethënë, shpesh na ndodhin pyetje të tilla. Kjo ndodh për shkak se reklamimi ose mënyra se si i është dhënë imazhi fejes ose besimtarëve ose njerëzve që shkojnë në xhami, ose ajo gjendja e përgjithshme e islamofobisë, domethënë, dhe ndikimi i mediave shqiptare, domethënë, nga disa media të huaja, domethënë, ka bërë që njerëzit, familjet kanë parajgjykime ndoshta edhe për fëmijët e tyre që shkojnë në xhami. Ka të bëjë gjithashtu edhe me kulturën e popullit. Domethënë, njerëz që janë rritur në një periudhë që ka pas besim apo nuk ka pas besim, njerëz të cilët domethënë nuk e njohin fen në detaje, porse që timi të sinqertë dhe drejtë dhe mënyrë se si kjo rini e shfaq fen në familje, dëshira e madhe që edhe prindërit bëhen musliman e ku dhe gjonë etj. I bën që të duken në familje të çuditshëm çfarë duan të bëjnë këta, se ndryshoi sjellja e fëmisë, e kupton. Ose fëmia ka qenë në një botë të shturur, ky i ri ka qenë në një botë shturur, në një botë problemesh, tani i ka lënë të gjitha për shembull dhe kjo përbën çudi për familjen, pse ndryshoi, si ndryshoi, ku do të mbaroi ky vrull i djalit apo i vajzës, e si pasoj nisin dhe para gjykimet. Ndoshta mund tjetë dhe kompleks i vetë të riut, kujton se njerëzit e para gjykojnë, mund tjetë, pa mund të ketë shumë arsye. E rëndësishme, dhe më thonë, ne, si musliman, që frekuentojmë xhamin, duhet që të paraqesim një moral të lartë, një sjellje të mirë dhe edukat. Në momentin që ne do të reflektojmë mirësi, mëshirë, edukat, moral, sjellje, komunikim të mirë, buzëqeshje, nuk do të shkëpusim lidhjet nga njerëzit, nuk aneksohemi nga shoqëria. Shpresoj se këto do të jenë disa prej shkaqeve që njerëzit do të largojnë parajgjykimin që mund të kenë mbi ne. Dhe normalisht duhet që njeriu me sjelljen e tij, me komunikimin e tij, të tregojë njerëzve se imazhi që ju keni për fen nuk është i saktë. Unë jam i njëjti person që kam qenë edhe më herët. Unë jam i njëjti njeri, ju dua siç ju kam dashur, jam me ju siç kam qenë me ju, gëzohem kur ju gëzoheni, hidhrohem kur ju hidhroheni. Por se jam përkushtuar fesë, domethënë dhe përkushtimi në fe nuk do të thotë se unë kam dalë nga të qenit ai njeriu që kam qenë përfundimisht. Për përkushtimi, flasim pak për rëndësinë e namazit dhe vizitimin e xhamisë, me që pikërisht. Normalisht, po, normalisht do të ndalem, domethënë edhe aty. Kishim, si më thon, një përgjigje kështu pak e përgjithshme. Normalisht, domethënë, është mirë që këta njerëz t'i ftojmë dhe t'ju tregojmë se ç'është xhamia.
sepse mund të kenë paragjykime, mund të kenë pse njëu falet, pse lutjen bëhet në arab, pse lutjet duhen bën në arabisht, pse mos ti kuptojmë etj etj. Kështu që njerëzve kemi ne si musliman duhet të kemi dije fetare që njerëzit u japin përgjigje për pyetjet që kanë. Kjo është ajo që ne themi Islami nxit për diturinë, Islami nxit për studimin, sepse në momentin që një njeri futet në fe dhe studion, pra nuk është se dikush ja imponon fen ose dikush ja ka dhën fen, si më thon një formulë dhe ky e ka marrë ashtu, jo, i riu duhet studioj, duhet lexoj, duhet bindet ai në radhë parë dhe pastaj tu paraqes fen ashtu siç ka mësuar vetë të tjerëve. Normalisht mund të ketë paragjykim pse vën, pse shkon xhami, pse frekuenton xhamin, pse falet, sepse njerëzit pavarësisht se i thon vetes musliman, mirëpo harrojnë se ti je musliman dhe mos dish se ku është xhamia, çfarë kuptimi ka Islami njeriu. Ti je musliman dhe mos i lutesh dhe mos i falësh Zotit, çka kuptimi ka Islami njeriu. Normalisht është rradha jon, është, si më thon, rasti jon sirini që ti njoftojmë njerëzit, të tregojmë njerëzve se feja islame e ka namazin. Pra, nëse prindërit ton besojnë në Kur'anin, t'u themi që namazi është në Kur'an. T'u themi që xhamia është në Kur'an. Pra, unë nuk po dal nga libri i shenjtë, nuk po dal nga libri i Zotit, unë po eci në udhëzimin e librit të Zotit, ashtu siç ka vepruar i dashuri i Zotit dhe i dërguari i tij Muhammed alayhiselam. Do të thonë duhet të ketë bashkëpunim nga të dyja palët. Pala e cila nuk shkon në xhami nuk duhet parajgjikoj jashtë masës ata që shkojnë në xhami, por ata që shkojnë në xhami duhet të jenë më të kujdesshëm sepse kanë bën me një mentalitet i cili është i ndikuar deri diku, do të thonë mbi xhamin dhe mbi njerëzit që shkojnë në xhami. Kthehemi tek ajo që theti, do të thonë njerëzit duhet të dërgojmë rëndësinë e namazit, rëndësinë e xhamisë, fi bujutin, edhin Allahu an yurfa'a wa yudhkara fiha ismuhu. Janë disa shpia, thot Zoti, që Zoti ka lejuar të madhërohet dhe të ngrihet prej tyre emri Zotit Xhel Xhelalu. Fi harijalu natulhim tijaratun wala bayun an dhikrillahi wa iqamis salah. Në të ka burra që nuk i angazhon as tregtia, as jeta e kësaj bote nga përmendja e Zotit dhe lutja e Zotit Xhel Xhelalu. Gjithashtu të tregojmë njerëzve se jeta e njeriu, feja e njeriu pa namaz nuk ka sensin e duhur. Profeti alayhiselam ka thënë, namazi është shtylla e fesë. Kush e fal namazin do të thotë se ka bërë fenë e tij, dhe kush e lën namazin do të thotë se i ka kthyer shpinën fesë tij. Pra janë gjëra esenciale në fen ton që nuk janë të tolerueshme dhe njeriu duhet të jetë i kujdesshëm. Mirpo, siç e tham, domethënë janë pikërisht disa shkaqe dhe arsye që bëjnë që njerëzit paragjykojnë. Mirpo, dija është si puna e dritës dhe mos dija është si puna e errësirës. Në momentin që njerëzit kanë një lloj mosdije, do të thotë se tek ata ekziston një lloj errësire mbi faktin e vërtet, mbi trajtimin e Islamit për xhamin dhe për namazin. Në momentin që ne do të paraqesim argumentet nga libri i Zotit, në momentin që ne do të paraqesim argumentet nga tradita e profetit Muhammed alayhiselam, normalisht do sjellim dritë për këta njerëz dhe normalisht do të largohen dhe paragjykimet mbi xhamin dhe mbi faljen. E përmendet më herët, por unë do doja që edhe një herë shkurt të përmendenit se çfarë duhet të bëjë shoqëria islame në mënyrë që këto paragjykime të mos ekzistojnë, thjesht praktikimi i festës e të lirë. Puna nuk është një punë, domethënë që ne duhet ta nisim nga momenti, as nuk duhet të presim që shoqëria jo islame ose thënë më mirë ata që nuk e frekuentojnë xhamin dhe namazin më një herë të ndryshojnë konceptin ndaj nesh. Ne, domethënë, duhet të jemi më pranë kësaj shoqërie, duhet të jemi më të hapur me këtë shoqëri, duhet të jemi më të lidhur me këtë shoqëri. Dhe domethënë, ti tregojmë kësaj pjesë të shoqërisë se ne jemi pjesë e kësaj shoqërie me fakte dhe me argumente dhe me punë. Sepse njerëzit janë ngopur me fjalë, njerëzit kanë nevojë të shohin prej nesh vepra. Dhe vepra më e mirë që ne mund parashtrojmë për këtë shoqëri e cila nuk falet apo e cila nuk e frekuenton xhamin është morali dhe sjellja, edukata. Pastaj aktivitetet humane dhe aktivitetet e bamirësisë të cilat i dedikohen kësaj shoqërie. Pra ne duhet të jemi pranë njerëzve kur ato kanë nevojë, kur ato kanë hall. Të jemi pranë tyre për t'i ndihmuar në momentin që ato kanë nevojë për ndihmën tonë, ndihmë njerëzore flas. Të jemi pranë tyre për të përgëzuar kur ato kanë gëzime, të jemi pranë tyre për të ngushëlluar kur ato kanë hidhërime. Pra njerëzit neve duhet të na ndjejnë më shumë ne, do të thonë ta kthejmë pak edhe nga ana jon atë
problemin, do më thonë, sepse edhe ne kemi bërë një loj aneksimi, një loj veçimi nga shëqëria, pjesa tjetër shëqëris. Duhet që edhe ne të përzihemi më shumë me njerëzit. Profeti a.s. ka thënë, ai musliman i cili përzihet me njerëzit dhe duron sprovat që i vinë për i njerëzit, është më i mirë se ai musliman i cili aneksohet nga shoqëria edhe nuk i vinë sprovat për njerëzve. Kështu që ne duhet të thellohemi më shumë dhe duhet të ndërthurohemi më shumë me shoqërinë, që ato të kuptojnë se njëri i cili shkon në xhami është një njeri normal, njëri i cili qesh, qan, një njeri i cili gëzohet, njëri i cili lumturohet, martohet, hidhrohet kur vdes dikush me fjalë, njëri si të gjithë tjerët. Lexojmë hoqë nderuar pyetjen e radhës. Desha të pyes sot për një hadith të cilin e kam dëgjuar, a është sakt, pra është e vërtetë edhe komentimi kur thuhet se kush thot la ilaha illa allah do të hyjë në xhennet? Numërsa hadithi është i sakt, profeti i Zotit sallallahu alajhi wasallam ka thënë kush thot fjalën la ilaha illa allah do të hyjë në xhennet. Mirpo hadithi ka edhe një shtojës tjetër që në përgjithësi njerëzit nuk e thonë. Për shembull hadithi në një transmetim thotë kush e thot i sigurt, kush e thot i sinqert, kush e thot pa më dyshjen më të vogël. Pra në disa shtesa në hadith që i japin fjalës la ilaha illallah një kuptim më të gjerë se sa thjesht një fjalë që thuhet me gojë. Normalisht që fjala la ilaha illallah të ketë pikërisht këtë efekt për njeriu, pra që të jetë shkak që njeriu të fitojë xhenetin e Zotit, duhet që kjo fjalë në radhë të parë besimtarit të di kuptimin. Cili është kuptimi i kësaj fjale? Në përgjithësi njerëzit thonë s'ka Zot përveç Allahut. Normalisht ky është një pjesë e kuptimit. Kjo është një pjesë e kuptimit. Kuptimi më i gjerë i kësaj fjale është që thuhet nuk ka të adhuruar me të drejtë përveç Allahut, ose nuk ka Zot i cili meriton të adhurohet përveç Allahut xhalla xhelaluhu. Pra, sepse në jetë dhe në botë sot mund të ketë shumë zota që adhurohen, mirëpo që e meriton adhurimin nuk është askush tjetër veç Allahut xhalla xhelaluhu, sepse dikush mund të adhurojë diellin, dikush mund të adhurojë hënën, dikush mund të adhurojë yjet, dikush mund të adhurojë kafshën, dikush mund të adhurojë zjarrin etj etj, mirëpo kush e meriton në realitet? E meriton ai i cili është krijuesi i gjithçkaje, ai i cili është Zoti i vërtet, sepse këto pavarësisht se quhen zota nga njerëzit, nuk janë zota në realitet. Zoti i vërtet, Allahu, është ai i cili meriton adhurimin dhe se çdo adhurim tjetër që i kushtohet çdo gjë tjetër përveç Allahut është adhurim i pavlefshëm që nuk i bën dobi njeriu. Ky është kuptimi i fjalës la ilaha illallah. Duhet që besimtari kur ta thotë këtë fjalë, ta thotë me siguri dhe bindje të plotë. Për këtë arsye në një transmetim thuhet kush e thot i sigurt në të pa më dyshjen më të vogël. Pra që do thotë në momentin që besimtari deklaron kredon islame, pra shahadetin, duhet që ta thotë me bindjen, si më thënë, tjeti bindur 100% se ajo që thotë është e vërtet dhe të buroj nga zemra e ti. Qka për ata njerës të cilët gjatë gjithë jetës e tyre kanë qenë vepër ligë dhe në momentin e fundit e deklarojnë këtë që Zoti është një, i vetëm, i pashoqët dhe që meriton. Do të ndalemi aty, po mëse të japim përgjigjen pyetjes. Atëherë duhet që tjetë me bindje, duhet tjetë e sigur, duhet tjetë e sinqertë, sepse dikush mund ta thotë fjalën e Allahut, po nuk e thotë me sinqeritet. Po duhet të jetë diçka që është e çiltër, buron nga zemra dhe nga shpirti i njeriut. Duhet që fjala la ilaha illallah të jetë një fjalë e cila të realizohet me kuptimin e saj. Çi do të thotë? Në momentin që besimtari thot la ilaha illallah, nuk duhet shkojë nëpër vendet e ndaluara në Islam, që njerëzit thon vende të mira, turbe, teqe, vendet e shenjta, ku gjëra që njerëzit thon vende të shenjta ose vende të mira, në realitet ato nuk janë të tilla. Në besimtari i cili thot la ilaha illallah, do të thon gjitha shpresat dhe çdo gjë e lidh direkt me Zotin xhalla xhelaluhu. Pra të realizimi i kësaj fjale dhe njeriu duhet të zbatoj kuptimin e kësaj fjale në jetë, që do të thot, njëri që ka panuar Allahun si Zotin e tij dhe si Zotin e vërtet që meriton adhurimin, do të thot se do të adhuroj Zotin. Si adhuron Zotin? E adhuron Zotin sipas asaj mënyre dhe forme që Zoti predikon në librin e shenjtë ose profeti i tij Muhamedi alayhis salam i ka mësuar njerëzit. Pra thjesht la ilaha illallah nuk i bën dobi njeriu nëse njeriu nuk punon me fjalën la ilaha illallah. Nëse njeriu nuk e ka kuptuar fjalën la ilaha illallah dhe nëse njeriu bën diçka që bjerë ndesh me kuptimin e fjalës la ilaha illallah, fjala la ilaha illallah nuk i bën dobi. Në momentet e vdekjes, a është e lehtë që njeriu ta thotë fjalën la ilaha illallah apo jo? Zakonisht në përgjithësi ata njerëz që nuk janë përmbajtur fjalës la ilaha illallah gjatë gjithë jetës tyre e kanë të pamundur ta shprehin këtë fjalë në momentet e fundit të jetës tyre. Në përgjithësi, flas në përgjithësi. Ka përjashtime si ky rasti që theti, njerëz që janë vepër ligë, mirëpo në momentet e fundit e kanë thënë fjalën la ilaha illallah. Themi njerëzit janë në dy kategori. Kategoria e parë ata që janë vepër mirë në pamje të jashtme, edhe në brendësinë e tyre janë vepër mirë.
këta njerëz në përgjithësi jetën e mbyllin mirë dhe në përgjithësi Zoti ju amundson që të thonë la ilaha illallah. Dhe kemi një kategori tjetër njerëzish, cilët janë vepër mirë në pamjet jashtme, mirëpo në shpirtrat e tyre dhe në zemrat e tyre nuk janë të mirë. Këta njerëz në përgjithësi nuk e mbyllin dot jetën e tyre duke thonë la ilaha illallah. Se profeti alayhis salam ka thënë, kush e mbyll jetën e tij duke thënë la ilaha illallah, do të jetë me banorëve të xhenetit. Kështu që tregon sukses ose fat për më pas, siç ishte pyetja që trajtuam pak më herët. Kemi dy kategori të tjera njerëzish nga ana tjetër. Njerëz që janë vepër lig në pamje të jashtme dhe në pamje të brendshme, pra edhe në shpirtin e tyre janë të lig, do të thotë nuk besojnë atyre të tjerë. Këto zakonisht nuk e mbyllin dot jetën e tyre me la ilaha illallah. Nuk ndodh. Pra njëri i cili s'ka besuar në pamjet jashtme, as s'ka besuar në brendsinë e tij, është e pamundur që ta mbyllë jetën duke thënë la ilaha illallah. Ka pas raste, i është thënë dikujt thuaj la ilaha illallah, ka thonë me 10, me 15, me 30, me 40, sepse i Zoti i tij ka qenë paraja, Zoti i tij ka qenë fitimi, e sipasoj e ka mbyllur jetën e tij me Zotin që ka adhuruar gjatë gjithë kohës. Kemi një kategori të dytë, ata cilët duken vepër lig në pamjet jashtme, mirëpo në shpirtrat e tyre janë njerëz të mirë. Ndodh njerëz që nuk e kuptojnë fen, njerëz që nuk u ka folur njëri për fen, njerëz që ju është folur në momentet e fundit të jetës dhe janë penduar sinqerisht tek Zoti, po mund ndodhi në raste të tilla që dikush ta mbylli jetën me la ilaha illallah dhe kjo ju bën dobi njerëzve. Nëse e mbyll jetën e tij me la ilaha illallah, kjo tregon se ky njeri në brendsinë e tij nuk është se ka qenë i lig edhe i keq, mirë po ignoranca, mos njohja e fesë ka bërë që, për shembull, kam një rast nga të afërmit e mi. Domethën ka ndruar jetën në kohën e monizmit, në kohën e komunizmit, domethën kur nuk lejohej feja etj. Dhe nuk ka qenë një që falte namazin, sepse njerëzit nuk e kanë njohur namazin në përgjithësi. Femrat të krahin ku kam jetuar në Shqipëri nuk faleshin, faleshin vetëm burrat. Dhe mirë po ka qenë një grua xhymerte do të thotë shumë bujare domethën. Dhe më tregon babai im, ka ndruar jetë në preherin e babait tim, thotë ka ndruar jetë duke thënë la ilaha illallah. E ka thënë disa herë dhe i ka dalë shpirti duke thënë fjalën la ilaha illallah. Normalisht. Kjo tregon domethënë se ky njeri nuk është se ka qenë i keq ose nuk është se ka qenë i lig, mirë po kaq i ka ardhur për fesë, ky ka qenë bot kuptimi i fesë dhe ky ka qenë perceptimi i të mirës për këtë person. Për këtë arsye dhe Zoti i jep sukses në momentet e fundit të jetës tij. Uroj që gjithë njerëzit ta kuptojnë, ta shqiptojnë dhe realisht ta praktikojnë këtë fjalë të madhe. Vazdojmë me pyetjen e radhës. Brenga që i shqetëson të rinjet dhe ditët e sotme është dembelizmi, stresi, problemet të shumta. Një vëlla thot se falet regullisht mirë, por nuk mund t'i shman këto problemet cilat i ka. Qëfar do t'a këshilonit, si duhet i kaluj këto situata? Kjo është një pyetje shumë e gjerë, do më thënë, dhe nuk duhet që sjelljet të tilla të jenë pjesë e karakterit besimtar, që do të thotë dembelizmi, që do të thotë stresi, që do të thotë apo dëshpërimi, sepse besimtari beson se çdo gjë është në dorën e Zotit, dhe se Allah është ai i cili ka krijuar gjithçka, Allah është furnizuesi dhe Allah është ai i cili ka përcaktuar fatet e njerëzve. Kjo e bën njeriu që të jetë optimist, kjo e bën njeriu që të jetojë me shpresë, kjo e bën njeriu që të luftojë dembelizmin. Dembelizmi, u përmend pyetje, më duket sikur është futur në pyetje kështu, out, domethënë ka ardhur si padashin pyetje, domethënë. Dembelizmi nuk e ka fajin për të askush. Dembelizmi fillon tek njeriu. Kështu që nuk mund të jetë një problem sa është problemi i vet njeriu. Zoti, thot profeti Alislam, don që ndonjëri për jush kur e bën diçka ta përsosi. Në momentin që besimtari ka këtë parim në jetë, kudo që të jetë, në çfarëdo lloj pune të jetë, mundohet që ta përsosi punën e tij. E si pasoj nuk ka vend tek besimtari as stresi, as pesimizmi, as dembelizmi. Normalisht njeriu do të sprovohet në jetë me sprova nga më të ndryshmet që e bën njeriu që të kalojë brenga, të kalojë edhe strese. Mirpo, në momentin që besimtari falet 5 herë në ditë, në momentin që besimtari lexon Kur'an, në momentin që besimtari e përmend Zotin, në momentin që besimtari beson në caktimin e Zotit kaderit, normalisht gjitha këto probleme, do të thonë, në jetën e besimtarit lafiten ose shuhen. Për këtë arsye thuhet profeti Ali selam e donte optimizmin dhe nxiste për të dhe urrente pesimizmin dhe të ishte vërejtën që besimtarët mos bien pesimizëm, sepse pesimizmi
Dashje pa dashje është një prej kurtheve të djallit, një prej kurtheve të shejtanit që mundohet që njeriu ta hedhë në pesimizëm, që njeriu neglizhojë, që njeriu dembeloset, qoftë nga adhurimet, qoftë edhe nga jeta e tij e zakonshme. Kështu që besimtari vërtet është korrekt në fenë e tij, në adhurimin e tij, po është korrekt edhe në jetën e tij, në marrëdhëniet e tij me njerëzit, në marrëdhëniet e tij me punën, në marrëdhëniet e tij me studimet, në marrëdhëniet e tij me shkollën, në marrëdhëniet e tij në punën që ai mund të ketë, qoftë edhe punë të rëndomta, sepse besimtari në fakt kështu duhet të jetë. Kjo pritet prej besimtarit dhe në momentin që gjem një besimtar i cili këtej falet dhe nga ana tjetër nuk është korrekt, nuk është në rregull të thotë se feja ky njeriu nuk e ka kuptuar ashtu siç duhet, sepse feja nuk e lën njeriu në thojza gjysmak. Pra feja i jep, si më thon, feja e rigjeneron njeriu, feja e gjallëron njeriu, feja e bën njeriu që të jetë më aktiv, e bën njeriu që të jetë më si të them, më i gjallë në jetë. Dhe realisht Islami na mëson që të thojmë se vërtet Allahu na mjafton sa mbrojtës i mirë që është ai. Do të thotë që këtu pikërisht ndalemi në këtë rast, pasi që Allahu në çdo situatë është me robën e tij. Kjo është problemi, është sa e ndjen robi Zotin e tij, se normalisht nëse besimtari do ta ndjejë këtë gjë, normalisht që do të ketë shumë forcë në jetë. Pra sikur ta thotë këtë fjalë hasbi Allahu wa ni'mal wakeel, mbrojtësi im është Allahu dhe sa mbrojtës i mirë është ai. Dhe e thot me bindje, kjo e bën besimtar që të jetë i guximshëm, kjo e bën besimtar që mos ketë dembelizëm, kjo e bën besimtar që mos ketë stres, kjo e bën besimtar që të jetë i pari kudo që të jetë, domethënë. Në momentin që ne mund ta themi këtë fjalë si dhikr është mirë më e thon se ka se vap etj etj dhe nuk e ndjejmë, atëherë hasim në gjendje të tilla, domethënë. Vazdojmë me pyetjen e radhës, një televizikues pyet kështu: "A takohen thot shpirtrat e të vdekurve pas vdekjes?" Normalisht kjo është një çështje që është trajtuar dhe normalisht përgjigje më të saktë për këtë çështje nuk mund t'i japë askush tjetër përveç fesë islame, e cila domethënë trajton jo vetëm atë që njerëzit mund ta arrijnë, mund ta perceptojnë, po trajton edhe atë që quhet ndryshe edhe gajbi ose bota e fshehtë ose bota e metafizikës, diçka që është mbi atë që mund të perceptojnë njerëzit ose mund të kapi shqisat njerëzore. Normalisht ka një transmitim nga profeti i Zotit Muhamedi alayhis salam, transmeton Imam Tirmidhiu, thotë shpirtrat takohen mbas vdekjes. Pra, nëse dikush vdes, takohet me shpirtrat e njerëzve mbas vdekjes tij dhe e pyesin të vdekurit e tjerë për familjen, e pyesin për fëmijët, e pyesin për pasurinë, çfarë ka ndodhur si dhe ky ua tregon të gjitha me detaje se çfarë ka ndodhur në pasurinë e tyre, çfarë ka ndodhur tek trashëgimtarët e tyre e kështu me radhë. Madje pyesin ata po filani, pyesin për dikë që e kanë njohur, po filani i thotë ky ka vdekur ai. Thon ata subhanallahu, i dëlirësuar Zoti nga çdo moment, që do thotë nuk ka shkuar në rrethin e besimtarëve, por ka shkuar në rrethin e mohuesve. Kështu që ka një transmetim sakt që shpirtrat e të vdekurve takohen. Pra kur një njeri largohet nga jeta, besimtarët e presin në botën tjetër dhe ai u tregon atyre çfarë ka ndodhur në jetën e kësaj bote. Ka një transmetim sakt dhe Sheikhul Islam i Themie, një prej dietarëve të mëdhej të njohur, e ka trajtuar me detaje këtë çështje, domethënë. Duke trajtuar si të sakt. Si të sakt. Po. Një televizikues thotë kështu: "Edhe pse falem, ka 5 vite që falem, ballafaqohem thotë me probleme të shumta. Një problem kohëve të fundit që po më shkakton edhe dëshpërim, thot është që shpeshherë besimi im nuk është në nivel, shpeshherë edhe ulet besimi im." Besimi nuk ka konstante, besimi nuk e një konstante, që do thot nuk është, nuk mund tjetë asë njërë stabil. Besimi është gjithmonë ose në ngritje ose në ngulje. Dhe kjo është natyra e besimit. Profeti a.s. thot, besimi është i tillë, pra me kuptimi që ngrihet edhe ulet. Dhe normalisht dhe më thot njëju, kur ne hoxhallarët, kur ne teologët bëjmë për kufizimin e besimit, themi besimi është në zemër, në gjuhë dhe në vepra. Shtohet me shtimin e adhurimeve dhe paksohet me paksimin e adhurimeve. Që do të thotë sa më shumë njeriu të bëjë adhurime, sa më shumë të afrohet Zotit, aq më shumë shtohet besimi i tij dhe aq më shumë e ndjen veten njeriu më mirë. Dhe sa më shumë të largohet njeriu ose të bëjë gjëra të ndaluara, normalisht bie dhe besimi i tij. Dhe se kjo është një gjë që njeriu nuk duhet të shqetësohet. Njëriu nuk duhet shqetësohet sepse imani nuk mund të jetë stabil. Transmetohet se Handale, njëri prej shokëve të profetit Muhammed alayhis salam, po ishte një ditë në rrugën e Medinës duke qarë. E takon në rrugë Ebubekri, një sahabi tjetër, shok i ngushtë i profetit alayhis salam.
Thot, çka kjo handale? Thot, lërë, thot, se unë jam bërë hipokrit, jam bërë munafik, thot. Thot, pse? Thot, po kur jemi me profetin, thot, duke si kur jemi në gjenet, duke si kur e përjetojmë gjenetin, dhe më thënë, grada e besimit, imani shumë i lartë. Largohemi nga profetit, thot, na hutojnë familja, pasuria, fëmijët, hutohemi mas çështjeve të kësaj bote. Dhe më duket thot sikur jemi duke bërë hipokrizi me profetin njerëz të tjerë dhe kur largohemi nga profeti njerëz të tjerë. Tha Ebu Bekri, po, nëse është kështu, tha, edhe unë jam hipokrit, tha. Edhe unë jam munafik, tha. Atë shkojnë të dy tek profeti Alayhis salam dhe të mërzit të pikëlluar. Profeti Alayhis salam filloi të qeshte, sallallahu alaihi wasallam. Tha sikur ju, tha, të ishit në të njëjtën gjendje siç jeni tek unë. Pa të vazhdojnë me atë devotshmëri, me atë përkushtim, me atë ndjesim mbi mikshyrën e Zotit etj. Thotë me like do të zbrisnin tokë dhe do t'ju takoheshin rrugëve, pa do t'ju shtrëngoni duart rrugëve. Kështu që njeriu nuk mund të jetë vazhdimisht në të njëjtën gradë besimi, po normalisht e rëndësishme është kur bie besimi, njeriu mos bie në harame. E rëndësishme është kur njeriu ftohet, ftohja e tij mos ta çojë gjëra që janë të ndaluara apo gjëra që janë sajes apo risin fe. Kjo është e rëndësishme. Po që të ketë luhatje besimi, kjo është normale dhe kjo s'ka pse ta shqetësoj njeriu. Normalisht prej gjërave që ndoshta ja vlen të përmendim në këtë rast, është një lloj ndjesie që kanë njerëzit ose besimtarët që i bën ato të dyshojnë për çështjet e fesë. Për shembull, ai është besimtar, falet, lutet, në një moment i vin mendime për Zotin, i duket sikur dyshon në ekzistencën e Zotit. Jo po si është Zoti, jo po për Kur'anin, jo po si ka zbrit, a është e vërtet Muhamedi. Ai me veten e vet ka një lloj lufte të brendshme dhe ndihet shumë keq. Kjo lloj ndjesie a ndikon në uljen e besimit? Kjo lloj ndjesie është e keqe për njerin apo është shenjë mirë? Se përmendim edhe faktin e çytjes së shejtanit. Normalisht, normalisht. Transmetohet një hadith, disa prej shokëve të profetit kanë ardhur tek profeti dhe i kanë thënë: "O i dërguar i Zotit, na vin disa mendime në kokë që më mirë për ndonjërin për nesh tjetër nga mali sesa ti shprehte." Pra janë pikërisht këto lloj shqetësimesh që besimtari mund të gjejë pra ngacmimet e djallit, ngacmimet e shejtanit. Profeti Alayhiselam ata ishin shumë të tensionuar. Profeti Alayhiselam e priti me buzëqeshje duke thënë: "Me të vërtetë tha ju ndjeheni të ktill?" Than ata: "Po, i dërguar i Zotit." Dhe po prisnin çfarë mund të thotë profeti: "Keni dalë prej feja, ju si jeni më besimtar?" Profeti tha: "Ky është argument se besimi ka arritur kulmin." Dhe një transmetim tjetër profeti ka thënë: "Falënderimet i takojnë Allahut i cili kurthet e djallit i ka kthyer thjesht në ngacmime." Pra ky është një argument që djalli po dështon me njeriu në momentin që i fut dyshime për Zotin, kush e ka krijuar Zotin, apo si, jo po Kur'ani si ka zbritur, jo po profeti Muhammed, nuk e kemi parë etj. Dhe besimtari nuk e thot këtë fjalë dhe nuk largohet nga adhurimi, ky është një argument se ky njeri është në rrugë drejt dhe ky është argument që njeriu është me besim shumë mirë. Dhe në përgjithësi këto probleme i kanë ata njerëz që janë të rinë në fe. Kur janë fillim fe, besimi është më i fortë dhe vjen edhe ngacmime të tilla. Në momentin që kalon një kohë pastaj tundime të tilla, nëse njeriu nuk i shpreh, merr mëkat për to, nuk i vepron. Jo, normalisht nuk merr mëkat dhe përkundërzi është i shpërblyer për to. Edhe nëse i shpreh për të pyetur, shkon tek një hoç për të pyetur tek një njerëz që ka mbaruar për fe, do të interesohet se nuk ndihet mirë, kjo nuk përbën problem. Në momentin që mohon ose në momentin që sfalet ose këto dyshime, domethënë ndikojnë në adhurim, pra që ai çkëputet nga adhurimi, atëherë këtu kuptohet se djalli ka fituar betejën. Rezojmë pyetjen e radhës, ajo thot kështu: "Është praktikimi i Islamit në kohën tonë si kthim në prapambeturi?" Nëse kjo varet se si ne kjo duket se lidhet me paragjykimet. Normalisht kjo është ka të bëjë shumë me paragjykimin. Nëse kjo do të ishte e vërtetë, nuk mund të ndodhë që 1 miliard e gjysmë njerëz që është numri i muslimanëve sot në botë të jenë prapambetur të gjithë. Nëse kjo do të ishte e vërtetë, si shpjegohet zhvillimi, teknologjia dhe përparimi i mjaft vendeve muslimane sot në botë? Nëse kjo do të ishte e vërtetë, a ka harruar një njeri i cili shpreh pretendime të tilla që lulëzimi i Evropës dhe i botës perëndimore nuk erdhi vetëm se nga Andaluzia, nga Spanja, një kohë kur shkencëtarët në Evropë digjeshin në turrën e druve, në një kohë kur shkencëtarët burgoseshin, në një kohë kur e vërteta buronte vetëm nga institucionet fetare,
do të thënë flitet për Evropën, për shekujt e Mesjetës, ndërkohë që në Indonezi ishin universitetet më të larta islame, ndërkohë që në Indonezi vishin në Indonezi, më fal, Spanjë, domethënë vishin njerëz nga gjithë bota për të mësuar shkencën, për të mësuar islamin. Pra, origjina e kimisë degradon njeriu, normalisht. Përkundrazi, përderisa Zoti e ka urdhëruar njeriu që të lexojë, leximi përfshin dhe studimi nuk përfshin vetëm anën fetare, përfshin edhe anën shkencore dhe anën, domethënë, anën e studimit në gjitha fushat, sepse Zoti ja ka lënë njeriu të hapur përfitimin nga mirësitë e kësaj bote. Për këtë arsye edhe muslimanët, domethënë, kanë ecur atëherë kur kanë qenë mirë me fenë e tyre, sepse feja nuk e ka kufizuar njeriu që të jetë vetëm në çështjet e fesë. Përkundrazi, kudo që të përparoj njeriu është në të mirën e tij. Në momentin që dija, zhvillimi, shkenca dhe teknologjia nuk bëhet shkak për dëmtimin e njerëzve, është e pëlqyer në Islam. Për këtë arsye, studimet jo islame në Islam trajtohen si farz kifaje. Çdo thot farz kifaje, obligueshmëri e mjaftueshme, që do të thot nëse e kryen një grup njerëzish bie obligimin ndaj të tjerëve. Pa ta ka trajtuar Islamin si obligim, ta ka trajtuar si detyrë. Normalisht kjo është pjesë atyre barazgjykimeve që vijnë nga islamofobia, nga mediat, nga qarqet e caktuara dhe agjencionet e caktuara, të cilat duan që Islamin ta paraqesin si diçka që njeriu e kthen mbrapa, si diçka që nuk ka lidhje me kohën, mirëpo koha ka vërtetuar të kundërtën dhe ne shohim se si shumë shkencëtar, shumë historian, shumë njerëz të shquar në botën perëndimore prej botës akademike apo të tjerë, po pranojnë fenë e Zotit dhe po futen në fenë islame. Pra po të ishte ky problem eveniment, pra të ishte i sakt, atëherë do të bëjë që gjithë bota perëndimore ta ndalonte Islamin si fe, nxirrte ligjet që ndalohej feja islame, sepse normalisht askush nuk e don që njerëzit të kthehen pas, gjithë duan që njerëzit të ecin përpara, mirë po kjo gjë nuk ka ndodhur dhe zbesoj se kur do të ndodhë. Hoqë ndëruar, kjo ishte tërë asaj për këtë emisioni. Unë sigurisht në emër të teleshikuesve ju falemderoj për prezencën tuaj dhe për gjitha përgjigjet që i dhatë. Falemderit dhe juve dhe gjithë teleshikuesve që në ndoqin në këta momente. Të dashur teleshikues, kjo ishte tërë asaj për këtë prakti emisioni. Këtë të ndajemi bashkë takohemi javën që vjen me pot njëjtin mysafir. Eselamu alikum, bashkë miru takofshim.